Jo shumë njerëz e kuptojnë kancerin si Solomon Moshkevich. Në 2014-ën babai i tij u diagnostikua me kancer të ezofagut të shkallës së tretë. Më pas në 2015 djali i ti, tij tre javësh zhvilloi një tumor. Ai thotë se ishte një periudhë të mërshme, por tashmë babai i tij është 78 vjeç dhe djali mbushi 6 vjeç. Zoti Moshkevic beson se nga i moment i lindit dëshira për të bërë diçka dhe që rezultoi me ndryshimin e mënyrës se si do të monitorohet kanceri në vitet e ardhshme you know after my dad's early part of his journey and and the diagnosis Pas diagnostikimit të babait dhe të djalit isha shumë i motivuar për të bërë diçka që do të ndihmonte familjen tonë dhe njerëzit në mbar botën. In the world. Me ndihmën e kompanisë Natera ku ai punon, Zoti Moshkevich thelloj punën e kësaj kompanie në fushën e onkologjisë. Fryti i kësaj pune ishte Signatera, një analizë gjaku e ndërtuar për të pikasur ADN-n e tumorit që, që qarkullon në trup. Duke shfrytzuar të njëjtën teknologji kompanis të kompanisë Nantera të përdorur gjatë kontrollëve të shtatzanisë, u mundsua përshtatja e këtij testi në fushën e onkologjisë. Pacientëve u merën dy flakon gjaku që analizohen në laboratorët Natera dhe kartografohet ADN-ja e qelizave tumoriale. Në vazhdim përdoret kjo sekuencë unike ADN-s për të kërkuar vazhdimisht për të njëjtën ADN që zbulon nëse është rikthyer tumori. Kjo u jep onkologëve mundësinë për të përcaktuar hapat që duhet të ndërmarrin për të ndihmuar pacientët përpara se të jetë tepër vonë. So today Fatkeqësisht sot kancer i rikëthejë tek 25% e pacientëve me kancer të zorës të trashë brenda 5 viteve. Në shumicën dërmuese të këtyre pacientëve, rishfaqja pikaset shumë vonë për të bërë në një loj kirurgje kuruese. Kompania ma dje pretendon se testi i saj e pikas kancerin më herët se mjetet e tjera, si skaneri tomografik, në disa rastet deri edhe në 2 vjetë më herët. Baba i Zotit Moshkevic ndihmoj duke rënda kort të monitorojë në përmjet analizës e gjakut Signatera, ndërsa jo ishte ende në fazën e prodhimit. We his, uh, his well. We the... Gjurmonim sasin e adënës të tumorit që mund të gjenim në gjakun e ti, dhe ne mund të shiknim që kalon nga pozitive gjatë trajtimit të ti në negative, me njëherë sa po ishte përfunduar kura, dhe kjo ishte pabesueshme. Right after his treatment was done. And that was incredible. Zoti Moshkevic vazhdoj të monitoron të baban e ti dhe ju gjurmua një tjetër i shfaqe në vitin 2018. Por, kura i hyri për një skaner, skanimet nuk të reguan asgjë. Katër skanime më vonë dhe ende nuk ishte asgjë, por rezultatet e analizës signatera vazhduan të rezultonin pozitive për qeliza tumoriale. Kështu që mjekët sodhen Aleksin për një skanim tomografik me kontrast dhe mëlqia e ti u shfaq në skanime e ndezur, si pema e këshindjes, të regon Zoti Moshkevic. Zoti Mosheviç thotë se kjo përvojë i mundsoi babait të tij të kërkonte trajtim shtesë më shpejt dhe përpara se të bëhej tepër vonë. Fati në një farë mënyrë po luan rol sepse un jam në këtë vend, në këtë moment dhe kam mundësinë të punoj me këtë teknologji të mahnitshme që më dha shansin të ndihmoja familjen time. Nuk e dinëse ka bërë dallimin mes jetës dhe vdekjes për baban tim, por ajo që di është se na ka ndihmuar shumë. Djali i tij i cili mbushi 5 vjet pa kancer në dhjetor monitorohet çdo vit nëpërmjet analizës së gjakut Signatera ndërsa Aleksi e bën analizën Signatera çdo 3 javë